UFO apo balona përgjuese? Është kjo pyetja e ngritur këto ditë pasi ushtria amerikane rrëzoi objekte të paidentifikuara fluturuese, duke ndezur debate fantazi të denja për X-Files. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare John Kirby tha se nuk e din origjinën e tre objekteve që u goditën dhe u rrëzuan teksa fluturonin në kuotë lartë mbi Amerikën e Veriut gjatë ditëve të fundit. Sipas tij, qeveria amerikane nuk mendon se ishin mjete përgjimi, edhe pse nuk e përjashtoi këtë mundësi. Nuk kishin mjete shtytse, nuk po manovronin, nuk kishin kapacitete survejimi, por nuk mundemi ta përjashtojmë këtë mundësi. Gjendemi në një lloj terreni të pashkelur më parë. Kirby theksoi se objektet nuk përbënin kërcënim për banorët, por ishin shkatëruar për të mbrojtur interesat kombëtare dhe sigurinë e fluturimit në SHBA. Më herët zëdhënësja e shtëpisë së bardhë Karin Jean-Pierre u detyrua të qetësonte popullin amerikan, pasi zyrtar ushtarak than më herët se nuk përjashtonin mundësinë që objektet misterioze të ishin edhe alien. Nuk kemi asnjë sinjal për aktivitet jashtëtokësor sa i përket objekteve të rrëzuara së fundmi. Dua të sigurojmë që populli amerikan ta di këtë. Sa kaq më vonë u bë ditur se sensorët e balonës së dyshuar kineze, i pari objekti rrëzuar nga ushtria amerikane rreth 10 ditë më parë, ishin gjetur në Oqeanin Atlantik. Komanda veriore amerikane bëri të ditur se në zonë ishin zbuluar mbetje të konsiderueshme, të cilat po analizohen nga FBI-a. Autoritetet pretendojnë se balona i përkiste Kinës dhe përdorej për survejim, por Pekini këmbgulca ajo kishte si qëllim monitorimin e motit. Që për incidentit të parë avionët luftarak amerikan kanë rrëzuar tre objekte të tjera mbi Alaskë, në Yukon të Kanadas dhe liqenin Huron. Washingtoni mohoi me forcë pretendimet e Pekinit se SHBA kishte dërguar 10 balona të lartësive të mëdha mbi Kinë. Këshilli i Sigurisë Kombëtare tha se është Pekini ai që ka një program survejimi me balona të lartësive të mëdha për të mbledhur të dhëna zbulimi.